Faria është paraqitur në këtë dalje publike, si kundër e thash, dhe sigurisht që ne nuk i lëmë gjërat vetëm aq sa dalim këtu ardit, po e vazhdojmë. Dhe Faria më pas më autorizoi me një prokur, për të cilën më tha, zonja Eni, unë fuqi nuk kam, po që se ju vazhdoni dhe ndishni, falemderit, në të kundërt unë nuk vazhdoj dot. Por në anën tjetër kisha shpresën, edhe shpresa kishte ardhur me një besim, edhe shpresa donte lekët e saj. Atëre, fillova gjyqin, për para gjyqtarit të nderuar Sokol Mara, që duhet ta përshëndes, dhe brënda 6 muaj shardit, ky gjyq përfundoi, Faria fitoi atë që normalisht i takonte nga zotria e cili kishte marrë borxhin, filloi zyra përmbarimore për sa i përket marrjes së pasurisë dhe dhënies së shumës së parave zonjës Shpresa. Dhe nga ky moment, të cilin unë dua ta dëgjoj nga Shpresa, dhe prandaj unë sot e bëj këtë dalje publike, nga një anë për zgjidhjen e shkëlqyer të kësaj problematike pranë gjykatës rrethit gjyqësor Durrës. Por nga ana tjetër, zonja Shpresa ka akoma një kontratë në dorë. Po, të shpesë. Dhe unë do doja, zonja Shpresa, ju e ndjeni sot për të shkuar dhe për të aprishur. Zdo me thëmë ka një kontratë. Po, sepse deklaratën notariale që në fakt zonja Farie mendoi që i firmosi Shpresës, për borgjin, nuk ishte deklaratë. Ishte kontrat durimi dhe Faria nuk e lexoi. Po, tamam. Sikundër shumë shqiptar nuk i lexojnë ardit. Dhe ajo kontrat është ende në fuqi sot. Është akoma sot. Dhe shtëpia është akoma është me emër të Shpresës. Po. Dhe unë tani, Shpresë dashur, jam gjyqin ja ku e ke. Jam. Urdhrin e ekzekutimit gjithashtu ta kam dërguar dhe e ke parë. Po. Parat kanë filluar të merren. Po. Dhe do kalojnë në numrin tënd të llogarisë. Pra pa u ngatruar me asnjërin nga ne. Asnjërin, po. Atëre do shkojmë së bashku me Farien në noteri. Dakor. Për të kaluar dhurimin e kësaj banese në emër zonjës Farie? Un jam shumë dakord, vetëm që të mbarojmë dhënien e parave. Të kuptoj, të kuptoj, të kuptoj. Të barëm atë. Të kuptoj, Farie. Atë. Dhe Shpresë dashur. Unë jam shumë e lumtur. Jam shumë. Po je i lumtur, por akoma kontratën e ke në dorë. Jam shumë e lumtur. Ta që njërë atë shoqen që e kam pas shoqe për motër, unë fillova ke largu. Po. Tani do afrohemi ku kemi qenë. Vetëm me ndërmjesin tante. Do bashkohesh, o Farie. Si që jemë në këtë kohë bashkume, ekonomia në ndau, kjo në bashkoj, e? Pa da bashkoj. Me dhe, që në është punë e legut. E me dhe. Pra nuk ja falë Faria në fakt, se gjë që i ka bërë. Sepse në fakt mendoj që ishte thjesht deklaratë. Nuk ishte kontratë. Për Farinë është rëndësishme që fitoj gjyqin, zonja Eni. Pa tjetër, e rëndësishme, jo vetëm kaqë. Po Faria nuk ka ardhur në asnjë seancë gjyqësore, jo sa ajo nuk dëshironte. Po unë për shkak të moshës së saj, i kisha thënë që ditën e parë, o ti, o unë në gjyq. Jo, zonja Eni, tha unë se ndjek dot. Atëre tiri në shpi dhe unë do vazhdoj gjyqin dhe 6 muaj kemi përfunduar të gjyq duke falenderuar dhe zotin Sokol Mara. Pranë gjykatës rrethit gjyqësor Durrës, që dha një të drejtë. Por, nga ana tjetër, zonja Shpresa, ti më thua pa tjetër falemderit, falemderit. Po, falemderit. Por kontratën akoma e ke në dorë. Yeah. Kontratën unë ta hap. Kur dush ti shkojmë ke noteri? A, falemderit, atëre, kjo është zgjidhja e vërtet. Pra, kjo është zgjidhja e vërtet dhe unë doja ta merja publikisht Shpresa deri në momentet e fundit, para se hynte këtu, nuk e pranon të t'jepte kontratë në dhurimit. Atëre Shpresa, edhe njerë, do dalim sërish nga kjo salë. Do dalim. Dhe do shkojmë pa tjetër, në zyrën time. Pa diskutim. Kontratën e dhurimit edhe njerë, se po e thua publikisht. Dhe kemi provë. Do t'a sjellësh? Do t'a sjellë pa diskutim. Do shkojmë të paraqitemi në noteri, dhe ju do kaloni me dhurim. Ti the, ajo punë u bo.